Shqipëria është vendantari NATO ose është në pretendim për qenë vendantar i Bashkimit Evropian, që ne duhet patjetër që të kemi një konsultim të drejtë me ndërkombëtarët për të bërë të kuptojmë në mënyrë të përbashkët shqetësimin e tyre, por edhe ata shqetësimin tonë për të mundur që të kemi një zgjidhje sa më të shpejtë të kësaj situate. Po. Kjo krizë politike që po kalon vendi i shërben vetëm interesave anti-europiane të Shqipërisë, të cilat për gjykimin tim përfaqësohen në mënyrë të qartë nga qeverisja Rama, dhe interesave antikombëtare. Ne kemi dy procese që të cilat kanë një rëndësi jashtëzakonisht të madhe, dhe prandaj them që vlen koshienca, protesta qytetare, marrëdhënia politike me to, por edhe raporti ndërkombëtar. Kemi hapjen e negociatave, po, e cili është interesi shqiptarëve, dhe presidenca e OSBE-s, ku jemi një situatë tërësisht papranueshme. Do negociatat jo vetëm nuk po plotësojmë kushtet, por për fatin e keq po shkojmë akoma drejt një pozicioni më negativ ndaj vendantarit Bashkimit Evropian dhe me presidencën ne kemi ministër të jashtëm, kemi vetëm një do të pyes ngarkuar me punë në fund edhe për një për atë që ndodhi që në pikpamjen time ka qenë e pa president ajo që ndodhi mes presidentit dhe ministrit të jashtëm në raport me samitin e Bosnjës. Por mbetemi tek politika. 13 tetori, propozimi i Metës për zgjedhje lokale të përgjithshme, por me Ramën kryeministër. E kënaq opozitën apo jo? Atëherë do t'ja them unë propozimin tim. Zoti Meta ka bërë propozimin e tij dhe unë e vlerësoj, domethënë ish presidenti i vendit dhe shikon nga pozicioni i presidentit të vendit mbi palën. Gjykimi im është ne kemi një krizë afat shkurtër, afat mesme dhe një krizë afat gjatë. Po e filloj nga fundi. Kriza afat gjatë është kriza kushtetuese që ka vendi. Ne nuk kemi më një republikë parlamentare kushtetuese. Kemi një disbalancim pushteteve dhe jo një proces i cili garanton balancimin dhe pavarësinë e pushteteve. Dhe këtu duhet fillojmë që të ndërtojmë një shtet funksional kushtetues. Kushtetuta as më shumë as më tepër është raporti që vendosin qytetarët me shtetin në mënyrë që të garantojnë liritë dhe drejtat e tyre. Është krejtë e kundërta. Shteti në sistemin që kemi sot është mbi vendosur mbi qytetarët liritë dhe drejtat e tyre dhe ka marrë fund demokracia. Nga ana tjetër ne duhet shikojmë në prandaj duhet kemi një gjykim më të thellë për sa i përket raporteve, do të thënë çfarë lloj kushtetute, çfarë lloj shteti së drejtës duam. Dhe s'ka nevojë të mentojmë, duhet marrim praktika të cilat janë funksionale pa të vendin ngjashëm me ne. Nga ana tjetër kemi një krizë afatmesme. Kjo krizë afatmesme zgjidhet vetëm me zgjedhje. Qofse duam fitojmë të rifitojmë besimin e qytetarëve në radhë të parë dhe besimin e partnerëve tan, duhet kemi zgjedhje lira të ndershme. Pa. Dhe ne nuk kemi parlament funksional. Kemi parlament më shumë se sa qeshërak, tërësisht do të thonë në shërbim të interesave korruptive të kryeministrit dhe duhet patjetër kemi zgjedhje parakoshme parlamentare dhe lokale në gjykimin tim. Këto zgjedhje parakoshme parlamentare lokale në tetor duhet zhvillohen nga një qeverisje kujdestare. Dhe kjo qeverisje kujdestare nuk është dëshmi largimit të Ramës. Po ja them, nuk ka të bëjë vetëm me Ramën. Kur them qeverisje kujdestare, në gjykimin tim është qeverisje kujdestare për këto zgjedhje dhe në qeverisje kujdestare për 15 vitet që vijnë, derisa Shqipëria të bëhet vendantar i Bashkimit Evropian. E parashikuar si dispozit kushtetuese. Pra nuk është asnjë lloj qëndrimi në mënyrë personale për ndonjë kryeministër, por është një paketë marrëdhënie politike për të arritur tek ajo që tham, një republikë kushtetuese funksionale. Dhe në shërbim të interesave, pra një pakete shërbim të interesave të antarësimit Bashkimit Evropian. Të prapë nuk e pranon zoti Rama. Ju a ka bërë të qartë, tani duket sikur ju po i vini sërish murit me kohë. Atëherë mfal. Ai kërkesën për largimin tuaj, për largimin e tij nuk e pranon. Po dhe është mbështetur edhe nga faktori ndërkombëtar. Ju prapë kërkoni që ta largoni. Kjo si do ta largoni? Është përfundimi juaj, unë po e them që ka shumë ndërkombëtar të cilët janë shumë të prirur për ta dëgjuar me vëmendje këtë propozim. Dhe kemi diskutuar. Po. Dhe shikojnë të arsyeshme që Rama duhet largohet sepse është pjesë e krizës dhe e problemit. Çështja është që duhet të funksionojë jo vetëm në mënyrë të njëanshme për largimin, por një marrëdhënie e cila shkon më tej se sa një largimi një kryeministri. Sepse largimi i kryeministrit nuk është se zgjidh çdo lloj krize. Është e domosdoshme që të kuptojmë që politika është komunikim dhe ky komunikim duhet të vinë në funksion të një shteti funksional kushtetues. Këtë thash. Pra, do të thonë, unë mendoj që ka ardhur koha që ne duhet të gjejmë një rrugë të kuptimit të drejtë të gjërave. Përgjegjësitë tona të përbashkëta, të cilat kanë një vit kuqe që nuk shkelet, që është interesi kombëtar dhe qëllimet kombëtare që kemi ne. Përfaqësimi kombëtar që kemi ne. Dhe nga ana tjetër duhet patjetër që ne garantojmë atë çka është e drejtë qytetarëve. Qytetarët vendosin. Gjykojnë dash për Ramën, dash për Bashën, për këtë tjetër që është në politikën shqiptare mbi votën e tyre si qytetarë që votojnë dhe janë të lirë për të votuar atë që duan, për të gjykuar të ardhmen e tyre ata vetë, jo për ta gjykuar dhe për ta mbivendosur politikën e interesat korruptive. Pra, kjo është rruga që unë mendoj. Dhe në mënyrë të padiskutueshme, ajo që duhet parë qartësisht është që ky proces fars nuk mund ndikojë bashkitë sotme.
nuk duhet të zvendësohen bashkitë për shkak vendimeve të njëanshme të atij zinxhiri manipulativ të procesit zgjedhor që vuri nën kontroll dhe u bë shërbëtori i Tiranës. Duhet patjetër që të ndalet, të bllokohet ky proces për të garantuar një proces zgjedhor lokal dhe parlamentar në gjykimin tim në muajin tetor. Kjo do të shërbente jo vetëm thjesht interesat e opozitës, po interesat e Shqipërisë. Do të shërbente interesat e qytetarëve shqiptar për të rifituar besimin tek vota dhe tek institucionet shqiptare. E pranon se pranon Rama, un po flas arsyen. Dhe po ju them që ne kemi planuar në parim në vitin 2017 që do të mund kemi idenë e një qeverisje caretaking government. Da. Por në atë kohë u deformua për shkak të interesave sepse ai që ishte kryeministër nuk kishte qëllime të drejta për këtë çështje. Pra ajo praktikë e gabuar që ndodhi me kryeministrin duhet ta shmangim. Dhe për ta bërë këtë një pjesë të një procesi normal, ne duhet ta fusim si dispozitë kalimtare kushtetuese. Pastaj shikojmë dhe element tjetër të rëndësishëm kushtetues. Ja, ti bën një pyetje drejt për drejtë. Po, patjetër. Kush do ta votojë këtë propozimin tuaj? Sikush do ta votojë. Kush do ta votojë? Se ju ato opozitën e re nuk e njihni. Ndryshimet kushtetuese duan 94 vota, ju në parlament sjeni. Atëherë kanë ndryshimet kushtetuese. Pra ju po thoni ne po bëjmë propozimet për ta votuar ta votojë ajo që ne nuk e njihni. Atëherë edhe një herë, ja po ja them unë, sepse do të thonë, unë nuk thash që të gjitha ndodhin në një ditë. Jo, pakti nuk do të ktheheni në parlament. Pakti nuk, un po them që do bëjnë zgjedhje parlamentare, nuk po kthehemi në parlament. Po dakord, po për zgjedhje parlamentare me këtë kush që keni ju, duhen bën ndryshime kushtetuese. Jo, mos kanë të bëjnë fare me ndryshime kushtetuese, marrëveshje politike. Vjen si marrëveshje politike në radhë parë dhe pastaj bëhet si dispozit kalimtare kushtetuese në të ardhmen. Okej, në këtë variantë kishit. Po ky është kuptimi im. Bëhet një marrëveshje politike për të shërbyer dy qëllime të mëdha. Është çështja e negociatave me Bashkimin Evropian, është edhe çështja e presidentes radhës OSBE-s. Kanë shqetësim shumë të madh të OSBE-s që Shqipëria është në krizë dhe nuk mund drejtoj gjithë të organizatë, e cila ka kriza të jashtëzakonshme, me potenciale të jashtëzakonshme gjeopolitike, konfliktuale të tjera, edhe ne jemi kthyer në pozicion më qesharak të mundshëm në mënyrën se si do të përpiqemi ta përcjellim këtë presidentes tonë. Zoti Mediu, nëse do të takoni zotin Basha, për çfarë çfarë synon ky takim? Unë takojmë për ditë me zotin Basha, nuk e di s'm ka të gjithë zotin Basha takojmë. Nesër dëgjuam që janë ish të gjithë ish deputetët, të gjithë kryetarët e bashkive të djathta, nesër është nuk e kam, nuk e kam ndjen. Unë kam jam kontakte, takojmë pothuajse çdo ditë me zotin Basha, por nuk di të ketë një takim këtij formati. Ajo çka unë diskutoj me zotin Basha dhe me kolegët e tij. Atëherë, ajo çka ne po diskutojmë është një organizim më i mirë i punës opozitës, jo vetëm me protestën e pjesëmarrjes qytetarëve dhe komunikimin e qytetarëve. Pra protestën do rikthehen sidomos ndjekja juridike e raportit OSBE Odirit. Me të gjitha faktet dhe dëshmitë e manipulimit procesit dhe një grup i cili do të thonë padyshim ka një raport më të në çkuptim për raport më të vlefshëm marrjen tonë me opozitën do furnizoni ose veo din me fakte. Me çdo fakt mundshëm, nuk është hera e parë. Dhe raporti e kemi bërë vitin 2001. Raporti që do dalë në shtatori ose veo diri do jetë përcaktuar edhe për qendrimin tuaj? Po, ore, raporti i OSBE Odirit nuk ndërvare as nga qeveria, as nga ne është përcaktuar ose jo. Pra, raporti i OSBE Odirit OSBE Odirit do t'i pranojë zgjedhje pavarësisht problemeve. Raporti, raporti OSBE Odirit në çdo kohë ka qenë përcaktues qendrimit të palëve politike në raport me zgjedhjet. Ka qenë përcaktues në një proces i cili konsiderohet i rëndësishëm, që është procesi i reformës zgjedhore apo jo. Në vitin 2001 po ja themon, në vitin 2001 raporti i parë i Odirit ishte raporti i cili ishte përkthelës për zgjedhjet. Dhe ne padhemi diskutim gjatë me zotin Berisha dhe zotin Shtutban atkoj, cili tha, edhe zotin që ishte drejtori për zgjerimin e Evropës. Dhe tha, në qofë se ju do provoni këto fakte që pretendoni, atëre ne do të bajmë qëndrim më të qartë në raport me zgjedhjet. Dhe ne, në atko, me një aksion të jashtëzakonshëm, me zotin Berisha, me zotin Topalli, me tjerë, kemi përgatitur qendër për qendër votimit të gjitha vërejtjet që kishim dhe arritëm që raporti i OSBE Odirit ishin një raport i cili në atë kohë i konsideroi zgjedhjet si zgjedhje të cilat ishin një proces manipulativ dhe mandate të cilat ishin marrë pa drejtë. Dhe nëse ju kujtohet se rezultati i kësaj pati një rezolutë Parlamenti Evropian për të kërkuar që presidenti të zgjidhej jo me majorancën e asaj kohe socialiste, por me konsensus me opozitën. Zoti Mediu, megjithëse do